Kujdestarja. Përbin shat janë të vërtet, dhe për këtë më besoni. Kush jam unë? Unë jam Chelsea. Dhe kjo është historia ime e vërtet. Nathan, të thash që historia jonë ka marrë fund. Mos më telefono më, të lutem. Të thash, Nathan, po e mbyll. Kuptoje tashmë, fund. Mirë se erdhët, hyni, ti duhet jesh Chelsea. Po. Oh, sa e bukur je. E jani, e jani brenda, dashur. Faleminderit. Bibi yni dashur po fle lart. Është e ushqyer mjaft mirë. Nuk e asnjë arsye pse të shqetësohesh. Ekrani i kontrollit prindëror është atje dhe ti prej saj mund ta shohësh bebin ton. Ne do të kthehemi rreth orës 11 e darkës, por në rast urgjence, ky është numri ynë i telefonit. Mund të na telefonosh kur të duash. Faleminderit. Po si kur fëmia të më filloj të qaj? Gjej një nul në telefon dhe këndoje. Do të azer gjumi me njëherë. Vëtëm kash? E sigurt? Tani, do të na falësh, por ne tani duhet të nisëm e sejmi vonë për në feste dashur. Zhurma erdhi nga lart. Jam e sigurt. A mund të jetë ndonjë njeri tjetër në shtëpi? Çifti grentun sikur nuk më than gjë. Po sikur të ketë hyrë dikush. Për këtë arsye vendosa të shkoj të kontrolloj bebin. Në fillim mendova të telefonoj grentorve, por pastaj vendosa të mos e bëj. Ndoshta nuk ka asgjë dhe s'ka pse të shqetësoj, para se të kontrolloj më parë bebin. Tek e fundit, pse t'i shqetësoja kot ato? Zoti ma! Ku e lash kartë vizitën? Ku është? Pse nuk je vëmendsh me Chelsea? Ja ku është? Ja. Përshëndetje, po i telefononi Andrew Grantonit. Lini një mesazh pas sinjalit. Jo, hape telefonin. Të lutem hape. O, Zot, qëfar të bëj? Po qëfar të bëj tani? Keni telefonuar policinë? Flisni, qëfar keni? Alo, jam kujdestare në një shtëpi dhe bebi që ruaj është zhdukur nga djepi. Nuk e di si është mundur kjo dhe nga kush. Ju lutem më ndihmoni, qëfar të bëj? Zot, fillimisht qetësoni dhe pastaj më tregoni adresën e saktë. Po ju e jap. Shtëpia numër 14. Në rrugën 43. Bulevardi, Monakon. Kjo është. O, Zot, që pando?
Alo? Përgjigjuni. Nuk ka gjë, nuk ka gjë. Qetësou, qetësou. Jemi ne këtu tani. U njoftuam nga sistemi i sigurisë dhe erdhëm me një herë. Por bebi nuk është. Kështu silleni ju. Kështu ju kemi mësuar. Të thoni, të silleni si kafshët ju kemi mësuar. Por bebi nuk është. Mjaft tani. Mos u sillni këtu, ju thash. Mami dhe babi ishin në një fest të rëndësishme dhe ju e prishin duke bërë skena të tilla. Yes, e dashur. Fali ata. Janë të vegjel. Fali tani. Zemra më më rrifte fort. Ose kjo ishte një ëndër, ose po jetoja më akthen me të frikshëm të jetës. Një lutëm. Më lësoni. Një lutëm, më lësoni. Të na falë shumë e dashur, por fëmijët tanë janë të uritur. Tani, thoni faleminderit para se ta hani mirë. Jo bëft mirë, fëmijë. Jo, Filim fëmijët të shijojnë vaktin e tyre. Andim! Jelote, largo! Largo nga unë! Mama! Nuk më fra! Të lota! Më dimoni! Dim! Mos më dhe një kesh! I lutem!
A jeni mirë? Atje? Atje? O, nuk ka asgjë atje. Apo doni të thoni brenda dollapit? Ata janë aty? Më falni, por unë nuk shoh asgjë atje. Ta nuk të shohin, datme. Edhe nuk mund të na shohin, sepse ne të kemi zgjedhur vetëm ty për të të ngran. Duhet jesh e nderuar për këtë. Shumë shpejt do të të kapim edhe do të të hap. Jo, jo. Jo! Kur shpritëm poshtë, trupi im ngriu. Zoti dhe zonja Granton ishin ulur në divan, duke më pra mua dhe duke qeshur. Unë pashtë policët. Më thoni që po ishini. Po këto? A po ishini dot? Po ishini dot? Po ishini këto? E sot tri policë? Më thoni. Unë them se i duhet bërë një analizë psikike kësaj. Ta di se do të të gjejmë. Nuk shpëton do të letë nga ne. Policët nuk i panë ata. As bebet e frishme, as qiftin Granton. As një. Sikur të ishin të padukshëm për ta. Po kjo nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që tani jam e sigurt. Çfarë do të kishte ndodhur? Sikur telefonata ime për zotin Granton të lidhej dhe të mos arrinte tek mesazhet me zë? Çfarë do të kishte ndodhur? Sikur të mos kisha telefonuar policinë? Trupi më dridhet vetëm nga mendimi, edhe pas gjithë atyre viteve që jam larguar nga qyteti. Duket vërtet një histori e pabesueshme. Unë jam Rebeka. Këtu duhet të kujdesem për fëmijët? Sa e bukur që janë këti. Eja brënda e da.